Bromjes, prushojnë yje. Liqeni lek mërfrim. Zosht e natës në përpyje, në fole, këngët imdryn. Flë liqeni, flë dhe vala, kotët dhe heshtje në një breg. Këngë e bulë këthit në ara, për koncert e gjenjë shteg. Hëna lakuriqe gjveshur, hapa brishte me nga dal. Flokët i krej duke qeshur, mërmërit me busë sa fjal. Sytë në pasqyrë të ujit, me ëndrat bukura i lan. Oh, bukuriqe s'ke të dyt, asgjë në botë ty nuk të ngjan. Heshtje, heshtja në kënd, një bukuri e paprovuar, nata e bukurisë dhe end, një legend të padëgjuar. I flas liqenit, i flas hënës, se ka më mbetur krejt pagoj, si fëmija në prerë të gjyshes, që legendën do të tregoj. Por ku do mbretëron heshtje, vetëm natë rrë dhe qarkë, vetëm një bufë me plot kureshtje, me mua së durimin matë. Për balë me je po gradeci, palate plotë me zdrita shfikur, pranëve që kënga një këndezi, si kur kërkon di kë, ku i ku? Manastiri nga na tjetër, brënda ti, vetë shëna umi, sa i ri po ka që vjetër, që kur vlerën e ti se humbi. Veshin vë largë të dëgjoj, për mes qëtësi së natës, nga Biblia të deshifroj, nën muzik të gjithë lofatës. Dëgjoj zhurmë, hapet një derë, si një derë për i kalaje. Zëra më vinë për erë, herë si valle dhe herë si vaje. Oh, të shkretën që jam largë, të dëgjoj pak më mirë, ku polën e qëllit bër një argë, të kishë qënë një liqeni shtrirë. Të ishte më mirë koshere, a me vogë një hapsirë, që fjala të dilte prej dere dhe ta dëgjoja pak më mirë. Veshin vëmbi ujë të ëmbël, mëngjes si në mes ëndrës, gurët si për plasje dhëmbësh më sjellin gjuhën e nënës. Fjalë gurësh, fjalë muri, si një psalm që nga mira vjet, një urat nga gojë burri, që pa u shprehur diku humbet. Hej, hej, a më dëgjoni, unë bërtas nga na tjetër. Ju jeni një trup joni që nga lashtësi e vjetër. Një qast, heshtje, prapë grindje, gjëndje rëndë si në furë, një sherë dhe një mos bindje njerëzit që hanë me gurë. Fjalët, gurit ja marfesh, është gjuhë lashtësisë. Zërat e tjerë, si në një lesh, nuk i njoha për njërzis. Zërat e murit të prera, ashtu si dhe muret vetë, pas tyre ca zërat të tjera, që i njoha mirë në jetë. Ca si qenë, dhe ca si dera, që i ndeshëm në përstin, zero nga pesha dhe vlera, zero dhe për historin. Që është kështu? Qëfar po ndodhë, zhurë më hapet në për erë, muri heshtë të mos lovet, së mund të merët me gomerë. Sepse muri e bën kalan, erërat hyjnë dhe dalin, ato e cilë anë mbanë, por se shëmin kur malin. Zotë, të lutem ti më falë, luftë të bëka këtu gjdo natë. Muri fjalë të lashta thot, vjedhësi i kërkon kamat. I pa udhi bje murit, por se muri vërtet s'ka goj, ngjan me trupin e një burri që di në jetë të duroj. S'lodhe të flasë më shumë, se vlerën se ka të kënga,
Beteja si fitoj me zhurmë, por me historinë që ka brënda. Qirët një zënjë gjirur, shkullet një mjekër e bardhë, që kur nuk e kemi ditur prej nga dhe kur këtu kanë ardhë. Zbresën Naumi nga gravura, thot, këtu jam bre burë, veti nxorra dhe veti vura, në këto mure ka që mira gurë. Dhe po të flasë në gjuhën time, në atë këngë që u këndoja, zbresin dhe thonë me ligjërime, gjithuratat që u më koja. Dhe tunden muret mira stupe, dridhës toka e mblidhe në retë, harrojnë fjalët për historinë e murgje, që sot në të kanë vënë foletë. Dhe flasin muret, manastiri, themelet në këtu i kemi, që nga stërgjyshjet e Ibiri, e mira shekuj do t'a themi. Këtu të çmendur, vinë pa mend, vinë sa katë, ikin me këmbë, historia që ndronë në vënd, e ka peshen shumë të rëndë. Dhe vinë turq, dhe vinë slav, por ne këtu në borë dhe verë, ata për ne janë veç sklav, pa një themel, si frynë një erë.